fare e thjesht, është fare e thjesht pasi duhet vetëm institucionet shtetërore, përfshirë autoritetin kombëtar të ushqimit, i cili duhet të dalë dhe të monitorojë dhe të kontrollojë tre gjë. Cilësinë e produkteve, falsifikimin e tyre. Mos harrojmë që para një jave në një emision investigativ u konstatua në një analizë që industria kryesore ose më të mëdhenjtë e qumshit në Shqipëri tregtonin te konsumatori një qumsh me 30% ujë brenda në të. Pra e pafalshme ky lloj mashtrimi. Po ashtu, vetëm nga dhënat e doganave në 4 muajt e fundit kemi mbi 2 milion euro qumsh të importuar kryesisht nga Slovakia, pjesa më e madhe Hungaria, Serbia dhe Kosova, të cilët në asnjë etiketë në 3-4 muajt e fundit nuk e pasqyrohet në etiketën e produktit sipas ligjit të ushqimit. Çka do të thotë që ne importojmë qumsh nga jashtë, bëjmë fasonerinë paketimin në Shqipëri dhe në fakt konsumatorin i çojmë një produkt duke shkruar aty nga fermat e zonës apo e përzgjedhur nga fermat më të mira të vendit. Pra, duhet specifikuar element... Ervin, ndjes, pra duhet specifikuar edhe një produkt që për shembull me qumsh është i ardhur nga Serbia, nga Kosova. Patjetër, ligji i ushqimit e thotë qartë për sa i përket origjinës së produktit apo të lëndës parë. Pra, me dy element po flas për akun, pa paraluar më tej pastaj në ngarkesën e produktit me vajnë e palmës, qumshin pluhur dhe kështu me radhë norma të tjera të cilat akuja me laborator për katës mund të bëj punë. Një e dyta, kemi autoritetin e konkurrencës i cili është e pafalshme të vendosen njëkohësisht të ulja dhe të ngrihen çmimet në të njëjtën kohë dhe në sinkron gjithë industria. Dhe autoriteti i konkurrencës ka hapur dy hetime të cilat po bën gati mbi një vit dhe nuk ka asnjë përgjigje për këtë. Pra, çka do të thotë që ky autoritet nuk është duke kryer funksionin e vet dhe nuk po arrin dot monitorojë tregun dhe të arrin përfundime nëse është e vërtet sinkronizimi apo jo siç pretendojnë fermerët. Tjetër, drejtorinë e përgjithshme të tatimeve dhe doganave. Absolutisht, kartela teknike të industrisë për punimit të qumshit nuk përkasin realitetin me sasinë që konsumojmë. Drejtoria e përgjithshme e doganave për qumshat që hyjnë nga jashtë, falsifikimin e nomenklaturës, pra, i sër institucione shtetërore që nëse do ta bëjnë punën siç duhet, atëherë do jemi vërtet në një tregti lirë ekonomike ku dhe fermerët, edhe përpunuesit, edhe bazhet e tjera të vogla që nuk janë përfshirë në këto, do jenë më konkurruese në treg edhe do kenë një lloj konkurrimi të drejtë për sa i përket konsumatorit, se kush i ofron produktin më të mirë edhe më cilësor.